Ja, gruja jem desh me dit, o ftyrë ma ke zdrim ditë djeshit, ku, ku po mirë o dokshe. Normal që motra jeme është e mirë. A ke fol me mamin, ça ka thonë, a ka thonë me shku në atje? Jo, valla, s'ka thonë veç e veta, thash, a ko najkush, a jeni shku najkun, a... Jo, tha kërkush, s'u kon, bile ishin dalë, pishin kafe në kafiqa me babën. He, he, qysh, he, gjyshe, në kafe për bajram. O, pasha zoti, atë ki është ajo. Qysh bre atë ki? Qysh gjyshi atë ki, kqyre veten çka i ka folë? Edhe i shkon mirë, mu çu ka dalje me shku edhe na pak atje, me bo bajrame, s'jena konë që, që sa kohë s'jena konë te ata. Shkoni ju, se tani mami nuk më len ma me ardhë këtu. O vallahi boll mirë e ki, as na nuk po shkojna, ngam gruja me shku na dy veç ja prishmi matematikat atyne. Ma lehtë ju bjen mi thonë nuk ke kurkush. Se ke Valbona, s'ke Valbona me Valdetin, edhe këto kështu, kush çka me vet, qysh e kesh djalin, qysh e kesh djalin, qysh e vetin, ma shkojna mas bajramit, ose shkojna për bajram të vogël, na i prej një kengj, aty ma qesin kryt e dasht, aty, oh, more, për bajram po shkojna. Posh zoti çka i ka thu? Pse bre? Çka i ka fol bre Valdet? Po ata kurr s'kan pre kurban, që me pre tash. Ani që te ty po ta qesin kryt aty. O vallai thojke babgjyshi, miki mikit, 40 vjet përpara i kom, po he, ha momin dem. Une sikur nata me ditë me ta isha. Qyqja ti. Po normal që si get ti, nuk ki ka i get ti aty, nëse ata janë me shkollë e ti e pa shkollë. A vëtë, ka dallim këtu. Qysh gruja me shkollë, pa shkollë, po a mi ke po pesqet mu, me pa deshtën e me shku në shkollë. A, po, të kena po pesqet e tua, tu shku tu shit tomël të një mësës, të një mësës djath, tu të qitë pesqe ata poshtë zoti. O, vallai nuk ka puna për djath e për tomël heq, po s'un i kom duru mësusët, oj gruja jem, se ja, sot, sot isha bo komentator i lajmeve, tak t'i kisha dhonë lajmet bilbyl. Çka po thu bre, ti mi jep lajmet bylbyl, po më duket po të shoh, Valdet, ti lajmet. Që? Hajt kallzona qysh pi bën lajme, se bash po du me të pa. Po, qa po ki që më ngua? Shkus të nderuar, emergjenca jonë sot ka qenë E mbushur? Po, e mbushur me tug e bark. Shko te dajt, ha bakllavë. Shko te miqt, ha tamoloriz. Hajde te shpia, te spishte, bakllavë, oriz krejt. Po me rëndësi, me rëndësi krejt kjo është që gjendja e tyne është stabile, Rrezik për jetë për ta nuk ka. Gjynah që s'ke kry shkollë ti, ja, që të pesë që ty të kishin qitë në dritë, s'di qatë ku. Të më lërez me hongër, të ke bark. E të të lojë me kështë e jep në televizion, poshtë zote, ha. Si kisha dhe në bashkë që ty, po, mas jo bajram sot thash, Se Bajram bro gruja jem, unë veç po ta qef kësojna. Po dhe ti lajmet për Bajram i jep qështu. Po ditë Bajramit po ta qef mi kallzu kësojna që i kisha dhonë nëse, unë e kisha kry shkollë. Që kja është? O, zemra e motrës, kënë e ke nguti të t'jep lajme qafshe. Sa mirë dhe në kjo. A dita mi dhonë? Jo. Thuti, bravo, nuk thuti se në gjak e ki. Jo, Me shkollë, kur të kry shkollën e mirë kështu da, që atëherë të bravo. Nuk më janë, atë kallzova edhe të po s'merr vesh. Ty të kallzova, nuk i kom desh mësusat gruja. Ani burri ja mirë ja kjo.